eksperiment tjetër. Ajo që përfitohet në eksperimentet e para nuk përfitohet më në eksperimentet e tjera, sepse shkojmë drejt mësimit të autorëve pastaj. Ne po mësojmë autorën se si të sillem. Kështu që mirë është që në eksperimentin e parë merren gjitha masat që të kryhet një eksperiment i sakt, i rregullt dhe sa më i gjerë, që mos i çojmë autorët her pas here si ti mësojmë pastaj se si të sillem. Sa ta kuptojnë që ka pikë dhe kështu që mendoj që grupi i morën nxitoi në zbrajtje shumë të shpejtë ngjarjes. Ishte një merit e tyre që e zbarët në gjarën, pasi ishte një krim shumë i rënd, por nëzitoj, pasi duhet ishte mbajtur më shumë në përngjim. Ka diçka, ka pra diçka që nuk shkosë, se vërtetuar në prova të pakundështueshme. Kishte të kryente arrestimin kur i kishte indicje që janë ato, po nuk kishte autorin. Atë e ishte majt... Zot Trin, ju falenderojmë se besoj se që është advoket ende për ditësime të reja, duke që nga policitë nuk ka nuk ka është djali, është Hysen Meta i që ka kryen dhe i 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 dhe